Rreth 2.5 miliard euro është bugjeti që këtë të premte e ka miratuar qeveria e Kosovës. Kryeministri ka thënë se ky bugjet i përgjigjet sfidave, derisa ministri e financave tha se për shkak të gjendjes me pandeminë nuk kanë arritur të përgjigjen të gjitha kërkesave. Përqendrimi kryesor në projekt bugjetin 2021 është rimëkëmbja ekonomike. Qeveria e Kosovës i ka dhënë dritën e gjelbër projekt bugjetit rreth 2.5 miliard euro për vitin 2021. Kryeministri Abdulla Hoti tha se ky buxhet u përgjigjet sfidave që vendi ka përpara. Shefja e financave, Hykmete Bajrami, tha se ekonomia e Kosovës gjatë 2020-s pritet të tkurret rreth 6.7%, ndërsa në vitin 2021 ekonomia pritet të rritet me rreth 5.2. Megjithatë, tha se parashikimet janë të rrethuara me pasiguri të larta. Deri në fund të vitit, sipas vlerësimeve